Stereospase, shkrimtari që edukoi brezat e tëra shqiptarësh, më në fund do të ketë një shtëpi muze me pajisjet, objekte, ndërshkrimet dhe dokumenta të cilat janë përdorur prej tij. Objekti që dikur ka funksionuar si shkollë dhe ku shkrimtari Stereospase ka marrë mësimet e para, do t'i nënshtrohet rikonstruksionit. Shtëpia muzeti jep një vlerë e shtuar për fshatin Golomboç, si edhe bashkinë e Pustecit. Objekti kur dikur ka funksionuar si shkollë dhe ku Spase ka marrë mësimet e para do t'i nënshtrohet rikonstruksionit, muzealizimi së cilës do të jetë një vlerë e shtuar jo vetëm për fshatin Golomboç, por edhe për bashkinë e Pustecit. Stereospase, njeriu që shkruajti për të edukuar brezat e tërë shqiptarësh, më në fund do të ketë një shtëpi muze me pajisjet, objektet, ndërshkrimet dhe dokumentat të cilat janë përdorur prej tij. E meritonte një vlerësim të tillë. Është shkolla ku ka bërë mësimet e para në zonë. Më vonë ka qenë një shfar të kulturës. Për sa i përket vlerave, tu nuk do jetë thjesht një muzeum i Stereospase, ku do vendosen ndërshkrime origjinale edhe të gjitha objektet që i përkisnin atij si gjëra të ndryshme. Tu do ketë edhe kostume tradicionale të zonës, do ketë edhe gjetje gjëra artizanale të cilat janë përdorur nga zona, që do janë interesante për turistët, që do jetë një vlerë shtuar ose për të vizituar nga gjithë turistët e pranishëm në zonë. Ky projekt ndërkufitar synon që fshati Golomboç të ketë një banesë ku do të jetë një vend pelegrinazhi në nderim të kujtesës historike të prodhatorit Stereospase. Në zonën e Pustecit ky është muzeu i parë, në fakt që do të them është muzeu i parë lokal i cili ndërtohet këtu pas gati shumë vitesh dhe është një vlerë shtuar e kësaj zone. Do të përmirësoj ofertën turistike, do të përmirësoj patjetër jetën e komunitetit lokal, pasi qëllimi kryesor është që të ketë të ardhurë dhe ky muze do gjeneroj vërtet shumë turistë dhe të ardhurë në këtë rajon. Për banorët lokal. 25 sende personale të jetës së tij, të Stereospaset, cilat do të ekspozohen këtu për pas disa muajsh. Pra është parashikuar që punimet të zgjasin rreth 6 muaj për muzealizimin dhe restaurimin e godinës të vjetër të ish vatrës së kulturës, po shpresojmë që mos kemi forca madhore si pandemia apo probleme të tjera që të realizojmë në kohë këtë muze. Fshati Golomboç do të shndrohet në një nga atraksionet turistike që gjen në bashkinë e Pustecit, ku përveç shtëpisë muze të tij në nder të shkrimtarit, aty turistët do të gjejnë edhe shtëpinë, bustin dhe rrugët nga ku Stereospase ka kaluar dhe jetuar prej 9 vitesh.